Artisti Kosta Koçi ka çelur ekspozitën Premium Quality në Galerinë Zeta me një cikël skulpturash të veçanta. Drejtoria e galerisë Valentina Koca rrëfen disa nga veçoritë artistike të ciklit të skulpturave. Ajo çari bën interesante përveç stilit, ai merr modelet nga realiteti vet, por ajo çare bën interesante në këtë rast në që ne kemi ekspozuar është dhe materiali që ai ka përdorur kësaj radhe, që është kartoni ambalazhit, dhe të duket shumë interesante kur nëpërmjet po këtij materiali që është për produktet dhe për mallrat, ti shikon një figurë njeriu, një bust, një identitet. Kosta Koçi e ka nisur krijimtarinë e tij me një stil të spikatur që në vitet 84-85, kur punonte me bojra ujë. Më pas, tablot e tij piktorike me bojra vaj shërbyen si një tranzicion artistik mes tablove të fundit të totalitarizmit për të ngjyrosur përtej imazheve, meditimet, opinionet dhe stilin e jetesës. Një pjesë të karrierës së tij e ka zhvilluar në emigrim, ndërsa është kthyer rishtas në Tiranë. Vitet e fundit të krijimtarisë, artisti Koçi po punon me artin skulptural të veshur me ngjyra. Preferon të ketë të dorë kolore, ngjyra të bruto, themi ne nga një herë, dhe më thënë, edhe të ndërthuri ato në një mënyrë që rinë në një loj harmonie dhe nuk kryojnë probleme, nuk gërthasin, ose nuk e shqetsojnë syrin tonë. Kosta Koçi jeton e punon aktualisht si artisti lirë dhe ateljet e ti gjende në Tiranë, Athinë e Mantova.